Mirë, tani do të kalojmë tek ata, Goni, që ne i kemi quajtur e ardhmja e këtij vendi, sepse në fakt realisht janë një rrezik i madh për të gjithë pushtetarët, për njerëzit me Jo rrezik, pozitë. janë e ardhmja. Po dhe rrezik. Pushtetarët duhet ta kuptojnë që ngadalë ngadalë duhet t'i lënë vend trurit të ri të Ca e kombit. kuptojnë, por ca nuk e kuptojnë. Ah, mirë e ke se jemi në Shqipëri, jetojmë Po, në Shqipëri. sigurisht. Për më tepër, i ndjekim edhe sonte këtu trurin e kombit tonë. I presim. Tengër theri, tengër. Jep një dopjo Nazifi paguan Sali Berisha për tërë të. Qa? Tengër theri, tengër. Tja kaq, po të them. Zoti deputet, të kemi përgatitur një surprizë. Të kemi hapur një adresë në Facebook. Qyshe? Facebook. Po mire, unë sa i hoqa ujtin ati, fillove ti me bukë të një? Ha? Faleminderit shumë, po kam ngrënë bukë. Zoti deputet, është adresa juaj, zoti deputet. Adresa juaj e re e Facebook. Qyshe, jam bërë me shpi drejta? Uj, Jo, zoti deputet, po dhe me shpi mund të bëheni, mund të luani në Farmville. Qyshe, do kem fermë në vit, kështu me vilë me tarracë, kështu me fermë si bre? Jo, zoti deputet, ju do me thënë do futeni në aty në kompjuter dhe në internet edhe do mbillni dhe do korrni. Do luani. Që thonë tje? Po, Do loz unë? po, Në fermë te? po, Ui, edhe Sali Berisha luan. Loza, ja? Si është me, a i bën gjitha vlla, ai edhe loz, edhe korr, edhe mbjell. Kur i bën gjitha vlla, mane? Që çudi, mos i bëj dot të keq. Por Nuk mund bëj të dot. luani edhe poker. Si Fatos Nano. Qysh edhe ai tjetri luan kështu, e? Po. Qa bëhet që vlla, prandaj s'bëhet Shqipëria vlla, se këto dy lozin kompjuter gjithë ditën e vlla. Zoti deputet, ndërsa në krye fare mund të shkruani, është statusi, mund të shkruani çfarë mendoni. Qa mendoj unë për çfarë? Mendimin Qysh, tuaj. Mendim për çfarë? Mendimin për diçka. Mendimin tuaj, zoti Çfarë deputet. mendoni? Na shi mendoj, tuj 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 pulat e detit për shembull, çfarë problemi ka? Më pëlqen, intriguese. Zoti deputet, tuj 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 pulat e detit. Zoti deputet, unë madje ju kam marrë për dhe një faqe tjetër ku mund t'ju bëjnë Become a fan of Nacha. Qyshe? Become a fan of Nacha. Qa është jo faqja më Naqa? A, faqja Naqes! Ui. Kuptova. E qa bën kjo në shi? Aty mund t'ju shkruajnë shumë persona dhe t'ju komplimentojnë për punën tuaj. Mua kështu, e? Po. Tert ata, po, ajti, ikti, ajti. Ikti, ajti, thash. Ajti, ikti, e, ajti këtu, ajtu. Ui, zoti deputet. Qysh është kjo në shi që hy kanë njerëzit në faqe time, ç'pu kanë njerëzit në faqe time? Atëherë, zoti deputet, ata janë opozitarët të cilët zoti deputet shkruajnë dhe bëjnë komente aty tek ju. Më kuptoni? Nuk hyn tu në faqe kështu, do të thënë, Jo, fare, zoti s'ka. deputet. Ja, për shembull, zoti deputet, unë para se të vija pash që këtu ka komentuar dhe Erion Braçe, zoti deputet. Qysh e? Ai më do fort ai, vdes për mua. Ui, zoti Qa thot, qa thot, qa thot ai? Qa thot ai, jam qa? Ah, pas ke hyrë dhe ti në Facebook, more katunar? Qysh e? Futu, futu pak në chat, thot. Qate? O qa sa ta me kere drejt? Ha? Qa thot e qa? Ikti ajti, ikti ajti. Ajtu, ikti ajti ere. Ajtu. Kjo është me të futur të që, është mira për keq kjo, që qa Është shumë ofenduese, zoti deputet. Ashtu, ha? Po. Mua që e? Ui, tremal, gjuhë vulgare, zoti deputet. Nivel i ulët. Nivel shumë mirë. Ikti ajti, ikti ajti. Ore, ajtu, ikti. Ajtu, tu, andej tje. Jo këtu nësh. Ui. I thuaj ati t'i shkruaj aty? Sa po desha t'i shkruaja? Shkruaj. Ti thosha që është nivel shumë i ulët dhe ne nuk përshtatemi me nivelin tuaj mediokër. E kush tha ty t'i shkruash gjuhë të huajt aty? Ha? Shkruaj aty, kur u bere tire qofte zgare, që ta këshin qenë të këshin. Kur u bere ti më shash mua deputet të unë këtu e? Jo, zoti deputet, më falni, po kjo është shumë ofenduese, jo. Qyshe, qyshe, që... Hajde mendje, ikti ajti. Ikti ajti, thash. O, zoti deputet, ju pas është shkruajtur dhe Edi Rama. Po qy qa do e vlla se me mbyti dhe Mi, që, qa do mirë që se e pas vlla? ke ardhur deputet Shalqiri. A që dhe do i për mua? Ui. Deputet Shalqiri, e? Ui. Po mi shkruaj, po ti qa... Qa bën tire ata kishin qenë edhe atin? I t'janë qenë edhe atin. Zoti deputet, po ai të drejtën ka thënë, ju shalqin shisti, zoti deputet. Qysh, u shalqi, po edhe ai bojaxhi ka që piskurist ka që, kështu me pikturë me gjëra. Shumë mirë, shkruaj, shkruaj. Ku? Shkruaj, aty, aty, ikti ajti. Ikti ajti, thash. Ere, ikti ajti, ajtuti. Shkruaj ti. Shkruaj aty. Kur do vish një herë të më lyesh zyrt me yngjyrë të ylyvert? A? Jo, zoti deputet, unë nuk e shkruaj këtë, po deshe hajde shkruajeni vetë. Është shumë ofenduese, jo. Ashtu e? Po. Nuk e shkruaj. Po pse s'e shkruan ti? Është shumë ofenduese. Po pse ajo që më tha mua ai ishte e fletë lavdërimi ajo që më tha mua ai? Deputet Shalqiri? A? Jo, më vjen shumë keq mund t'ja shkruani vetë. Ik ti, aj ti. Ik ti, aj ti. Dheri që s'e a. Ku shkruhet kjo të? E Na më laps, na më. E di si është problemi. Na më laps tu thash. Po nuk, zoti deputet, nuk shkruhet me laps. Kjo është me ju lutem zoti deputet, dilni, dilni për jashtë dhe të flasim pak për problemin tonë. Ju lutem shumë. Ç'a the ti e? Dilni për jashtë, flasim për problemin tonë. Qysh e unë dal për jashtë? Unë dal jashtë? A? Unë dal jashtë, mua më të, ajtu, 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 ik ti, ajti, ajtu ti. Jo këtu ere, ça të be se na ka thënë ajo kryetare parlamentit e na ka thënë kryeministri mos mos llafosemi me llafe bullgare, se di ça do të kisha bërë apo jo. Unë të thërras bodyguardin këtu të bëj cop cop tash. More vesh apo jo? Ça? Zoti Kujt duhet t'i dil për jashtë? Zoti deputet e kishte të dilni nga interneti, jo nga zyra. Nga terneneti, as nga terneneti nuk dal. Jam deputet, do rri brenda këtu, ça halli ke ti. Unë zyrë time këtu në ternenet tim këtu, ti më thua dil për jashtë. Dil për jashtë qërohu ti po deshe. Po zoti deputet, po të lutem. Po deshe, po deshe, hajde javën tjetër nga Po ju lutem zoti deputet, s'mund të hajde javën tjetër. Zoti deputet.